Përshëndetje. Cila është agenda e mbledhjeve të nesërme? Çfarë do diskutohet? Përshëndetje, Smeralda. Cilat janë marrëveshjet që pritet të arrijë? Nesër është takimi i radhës i përbashkët mes qeverisë së Shqipërisë dhe asaj të Kosovës. Është radha e qeverisë Kosovës të jetë mikpritëse në qytetin e Gjakovës për të mbajtur mbledhjen e përbashkët. Nga ajo që ne kemi mësuar, është se nisja e delegacionit shqiptar do të bëhet ditën e nesërme në orën 7 të mëngjesit dhe ministrat dhe i gjithë kabineti do të udhtojë me autobus në drejtim të Gjakovës, aty ku do të mbahet edhe mbledhja e përbashkët. Ndalesa e parë do të jetë në pikën kufitare që ndan dy vendet, Kosovën dhe Shqipërinë, pikën e përbashkët për të vijuar më pas në drejtim të Gjakovës në bibliotekën e qytetit, aty ku do të mbahet edhe kjo mbledhje. Do të nisë në orën 11, ku do të bëhet pritja e delegacionit për t'i lënë vendin 15 minuta më pas kryeministrit Rama, ndërsa në orën 11:30 minuta do të nisë edhe seanca plenare. Këtë radhë do ta ketë fjalën mikpritësi i takimit Albin Kurti, do të jetë i pari ai i cili do të mbajë fjalën për t'ia pasuar atë homologut të tij nga Shqipëria Edi Rama, ndërsa pas fjalës së dy kryeministrave në sesionin hapës të mbledhjes së përbashkët të dy qeverive do të jenë kabinetet qeveritare respektive për secilën prej fushave dhe do të jetë një mbledhje e hapur ku secili prej ministrave do të ketë fjalën e tij, si nga qeveria e Shqipërisë ashtu edhe nga qeveria e Kosovës. Menjëherë pas përfundimit të seancës plenare që do të jetë edhe e hapur për mediat, do të jetë fotoja familjare për t'i lënë vendin më pas rreth orës 12:45 minuta edhe në shkrimit të disa marrëveshjeve. Në fakt, duhet thënë se dy qeverit në mbledhje që kanë zhvilluar të përbashkëta si në Shqipëri dhe në Kosovë kanë firmosur një sër marrëveshjesh dhe ditën e nesërme do të kemi disa të tilla, të cilat janë kryesisht në fushën e drejtësisë, të arsimit, shëndetësisë, bujqësisë, por edhe mbrojtjes. Një ndër to që vlen të theksohet është në fushën e drejtësisë ku do të kenë mundësi që të nënshkruhet një marrëveshje për njohjen e ndërsjellë të ushtrimit të profesionit të avokatit dhe po ashtu të ndërmjetësit për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve. Kjo do t'ju lejojë avokatëve që të dyja vendet që të punojnë si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë. Në fushën e bujqësisë gjithashtu do të ketë një tjetër marrëveshje në funksion të procedurave të lehtësimit të kontrollit të produkteve me origjinë jo shtazore. Siç përmenda dhe më lart do të ketë edhe në fushën e kulturës, në fushën po ashtu të shëndetësisë dhe të mbrojtjes disa marrëveshje të cilat pritet që nesër të firmosen në orën 12:45 minuta në Gjakov, ndërsa në orën 13:15 minuta është menduar dhe planifikuar konferenca e përbashkët që mbahet në të tilla raste mes të dy kryeministrave. Por këtë radhë, ndryshe nga herët e tjera, kemi dhe një zhvillim në për shkak të situatës në veri të Kosovës dhe për shkak se të enjtën e kaluar kryeministri Rama bëri me dije edhe atë draft propozim që ju ka dorëzuar ndërkombëtarëve sa i takon çështjes dhe zgjidhjes për draft propozimin për asociacionin e komunave me shumicë serbe për të zgjidhur edhe situatën e tensionuar në veri të Kosovës mes qeverisë Kosovës dhe Serbisë. Megjithatë, këtu do të kemi edhe ndoshta komunikimin e parë publik dhe deklaratën e parë nga kryeministri Kurti se si e ka pritur ai teksa e ka dëgjuar këtë konferencë të kryeministrit Rama dhe këtë draft propozimi përmes mediave dhe padyshim që vëmendja më e madhe do të mbetet në konferencën e përbashkët tek pikërisht ky draft asociacion pa lënë më njëan padyshim edhe mbledhjen e përbashkët, por duke qenë se zhvillimet e fundit kanë sjell pikërisht të draft propozim nga ana e qeverisë shqiptare, padyshim që vëmendja më e madhe në këtë konferencë mes dy kryeministrave do të pikërisht edhe kjo për shkak edhe të interesit nga ana e mediave. Ndërkohë, menjëherë pas përfundimit të konferencës në orën 13:15 që do të nisë në orën 14 është menduar një kryerja e homazheve në lapidarin e dëshmorëve të Gjakovës, ndërsa më pas të dyja kabinetet do të kenë një drek. Ndërkohë, rreth orës 16:00 do të zhvillohet një takim me kryetarët e komunave të zonave kufitare. Bëhet fjalë për qytetet kufitare në mes Shqipërisë dhe Kosovës, bëhet fjalë për Gjakovën, Pejën, Deçanin, Prizrenin, Dragashin, Tropojën, Kuksin dhe Hasin. Pikërisht në këtë takim do të jenë kryetarët e bashkive, pikërisht të qyteteve të Tropojës, Kuksit dhe Hasit dhe nga ana tjetër edhe kryetarët e komunave të Gjakovës, Pejës, Deçanit, Prizrenit dhe Dragashit. Me këtë takim do të përfundojë dhe do të quhet e përmbyllur pikërisht ky takim dhe kjo mbledhje e përbashkët.
E cila, jo, nga hasi të lutem edhe një herë Smeralda. Nga hasi do të jetë kryetari i ri apo kryetari që vazhdon ende të ushtrojë detyrën? Pasi dije që nga has ka ndryshuar, tashmë nuk është i njëjti kryetar. Do të mbetet për të parë, duke qenë se një pjesë e kryebashkiakëve ka nisur të paktën edhe betimin e tyre, do të shohim ditën e nesërme se cili prej kryetarëve do të jetë, ai zgjedhur në 14 maj apo kryetari i cili e ushtron detyrën derisa të marrë edhe mandatin kryetari i ri. Faleminderit Eksela.